Kushtet nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në debatën zgjedhore. Sonte jemi në Gjakov me kandidat për kryetar të komunës së Gjakovës. Kërkojmë falje për vonesë, derisa erdhëm te ju në transmetim, sepse është kjo një sallë shumë e madhe në Gjakov që na ka zgjat më shumë se zakonisht ta mbushim. Mirë po jemi këtu sonte me ju dhe shpresojmë mos kemi probleme teknike që i patëm mbrëm për cilat kërkoj ndjesëm personalisht. E tash më lejoni të them se sa dhëna lidhur me Gjakovën. Ky qytet në bazë të regjistrimit të fundit i ka 95.000 njerëz dhe në bazë të entit të statistikave të Kosovës është interesant një statistikë që është njëri prej qyteteve që e ka shkallën më të lartë të migrimit për gjithë qyteteve të Kosovës, edhe migrimit brendshëm edhe të jashtëm. Tashëm lejoni t'i prezentoj kandidatë për kryetar të komunës së Gjakovës, të cilët janë Arbrien Agovsi nga Vetëvendosja, Hajdar Beqa nga PDK, Luan Gola nga LDK, Mimoza Kusari Lila nga AKR dhe Pal Lekaj nga AK. Po ju përkujtoj që nesër jemi në Istok, në qendër të kulturës në Istok dhe pas nesër jemi në Prishtinë, në sheshin 21 të premtën me qka dhe përfundojmë rundën e partë të debateve zgjedhore. E tashtë shohim qka kanë thonë familjarët e kandidatëve të Gjakovës. Po fillojmë me familjarët e zonjës Nagovsi nga Lëvizja Vetëvendosje. Që sa merë të arbuja në politikë? Tash. Ka fillu më? Dhe më thonë, ka fillu më më marë me politikë. Okay. A ka po mirë që ka një politikë? Ma merë me anja që mirë. Se Gjakova ka nevoj për një kryetare si arbuja. Ka vëndet të punës shumë. Shumë që ka i ka i dishka një farë punës edhe i ka dalin kryë. Këtë vendim që e ka marrë Arbria, na kemi diskutu familjarisht edhe kështu që kemi bashkan gjitë këti vendimi. Më të thonë të vërtetën, ka rase që bëhet nervoz, shumë të shkurt e ka atë nervoz. E këthysh më është? E këthysh më është. Kohën e lirë mas të e prej ka lidzimin. Lidzon, dhe më thonë edhe të këto të shkan të punës, po ka dhe që lidzon romanet të ndryshme. E këqyrën filma, zakonisht filma romancë. Normal, une ma tepër e gjëjë se jo. Shefi është Arbria. Mija nuk i tutën në asë njenit, po kanë respekt të ndajnesh. Se mendoj që ju plëcojmë gjitha dëshira që i kanë. Arbris ma tepër i kona e ushim detit. Ka një pasate, ko. Mendoj se me këta dhe të vazhdojnë ala me këtë vetur. Zonja Nagovsi, buri po thotë që ju jeni shef, po dhe ajë s'më duk që së është bashkë shef? Vendimet i marim gjithmonë bashkarisht. Po, a, veç ju buri nervoz ma shumë, a? Tha që i bush nervoz. Veç ta i kalon shpejt, më varët për shka. Mirë, po shojmë. Dy minuta që ka premtoni ju për shtetar Gjakovës nëse boni kryetare. Atëherë duke marrë parasysh se elektorati i Gjakovës është një elektorat i cili gjithmonë e ka votu dhe ka kërku ndryshimin, ne besojmë se kësaj radhe do tjetë radha e Lëvizjes Vetëvendosje. Dhe arsyeja sepse duhet të jetë Lëvizja Vetëvendosje është pikërisht për ato se ne nuk premtojmë, por zotohemi që do të mbajmë se cilën fjalë që e themi. Me Lëvizjen Vetëvendosje do të ketë një shtetë të së drejtës, një respektim maksimal të ligjit dhe një transparencë dhe demokraci në vendimarje. Zhvillimi ekonomik është prioriteti joni dhe ne i kushtojmë kujdes të jashtëzakonshëm duke krijuar një klim të mirë të biznesit dhe duke subvencionuar bujqësinë. Në kuadrë të prioriteteve tona, prioriteti tretë është arsimi cilësor, ma në cilit ne jemi shumë të vedishëm që do të arrihet edhe arritja e prioriteteve të tjera. Arsimi cilësor është ajo me cilën komuna e Gjakovës është krenuar dikur dhe për fat të keq, politizimi i skajshëm është duke degraduar edhe këtë arsim. Në kuadrë të prioriteteve të Lëvizjes dhe Vendosje, ne zotohemi se do të përkrahim dhe do të ndikojmë në fuqizimin e rolit të rinisë
Dhe po ashtu do të jemi të kujdesshëm në ruajtjen e planit urbanistik të komunës së Gjakovës, duke i ndërmarrë të gjithë hapat që të ndërpriten të gjitha ndërtimet pa leje dhe të krijohet një respektim i planit zhvillimor urbanistik dhe planit zhvillimor komunal. Natyrisht, sporti dhe përkraja për sportin është një nga prioritetet e lëvizjes dhe vendosje, duke pasur parasysh rolin dhe ndikimin e jashtëzakonshëm. Sportistët tanë kanë qenë ambasadorët tanë më të mirë dhe ne do të krijojmë hapësirë edhe për këtë shtres dhe pjesë të popullsisë për cilët jemi të sigurt se do të ndikojnë në përparimin edhe të komunës së Gjakovës. Prioritet tjetër të lëvizjeve të vendosje me një tekst të veçantë do të jetë edhe përkraja për familjet e të pagjeturve dhe dëshmorëve të luftës, si dhe për të gjitha kategoritë tjera dhe shtresat sociale. Faleminderit. Të shohim tash çka kanë thënë familjarët e Hajdar Beqës nga PDK. Hajdare që është në vitin 1997 ka marrë pjesë në lëvizjen studentore, ku ka qenë njërë ndër organizatorët e demonstratave. Pastaj në fillim të luftës në Kosovë në vitin 98-99, ndërpreu studimet ku ju bashkan gjetë ushtrisë qlirimtarit të Kosovës. Me themelimin e Partisë Demokratikët të Kosovës, ishte njërë ndër antarët e saj, ku ka qenë pjesë strukturave të Partisë Demokratike. Në vitin 2013, në janar të vitit 2013, është zgjedhur kryetar i Partisë Demokratike Tegani Gjakov. Jo, definitivisht e përkraje çdo vendim të Hajdarit. Normal, i ka edhe ato anë të vështirësis, po gjithmonë kur i ka sa anë të vështirësis, që edhe ato të knatësis. Fillimisht Hajdarin e kom pasë shok shumë të mirë, po ata fatin me punun në qeverinë e Republikës të Kosovës, ku shoqëria jonë vazhdoj për disa vite. Më vonë ajo u kthye në dashuri. Hajdari është tip e ka karakterin shumë të fort, moralin e ka mbi të gjitha. Si tip është shumë i qetë, kështu që unë që një vetë jo martu, një vetë e gjysë të ashbohet, asë njëherë nuk e kom ba që del jashtë vetës. Të dytë zbashku jena shefa. Pak më shumë ajzë është mashkull. Hajdari i përkushtohet jashtëzakonisht shumë familjes. I pëlqen ushqimi detet, po edhe ushqimi tradicional. Është përndryshe edhe tip shumë romantik. Për 8 mars ma ka blenë një qafore. Hajdari i pëlqen ma shumë librat historik. Për fatë mirë punoj edhe une, punën edhe Hajdari, kështu që nuk kena diçka që kena përfitim për politikës. Edhe kjo gru shumë e artikulume, shumë e mençme, pse PDK-ja se qithi dikon një gru kandidate? Pse u deshtet ju me u bu kandidat për kryetare, jo gruja? Kështu kena vendos strukturat Partisë Demokratike. Veç burat mi përkro. Kësa herë në Gjakov kemi dy zonë janë garë, kështu thamë... Po, veç PDK-ja kërkun, s'po e replikon këte. Do të vazhdojmë për zirë qëndrore. Kalzëm, ja ke po hajrin qeveris, ja kështë po, e kështë gjithë gru, pse po del nivel lokal? 2 minuta! Unë e konsideraj se qeverisë Republikës Kosovës ja kanë poharin të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. E kemi një Kosovë, e kemi një Kosovë me një pomje krejt jetër me autostrada, me zhvillime të moja. 2 minuta, po shpresoj vetëm pak, që 2 minuta që ka premtoni për qytetarë Gjakovës në nivel lokal e jo në nivel nacional. Urna. Falënderit. Partia Demokratike Degan Gjakovë është organizuar si kur me parë, gjatë këtyre ditve dhe me heret kemi kontaktuar me shumicën e qytetarëve të komunës Gjakovë, si në qytetë, si në fshatë, e kemi bërë platformen dhe bazuar në kërkesat e qytetarëve në vullnetin e tyre, kemi artë një program qeverisës për 4 vitet e arshme për qeverisën nga e komunës Gjakovës nga Partia Demokratike. Ne mendojmë se programi jonë është maj miri dhe me i mundshmi për të realizuar, e është bazuar në 3 shtylla, në mirë qeverisje, zhvillim ekonomik dhe garantimin e së ardhmes. Të mirë qeverisja, përmesimi vazhdushëm i qeverisës dhe zbatimi ligjit, reformimi administratës komunale, lufta kundër korupcionit, depolitizimi i administratës,
administratës, i shëndetësisë, i arsimit, funksionalizimi i të gjitha shërbimeve dhe shërbimet të jenë ofër qytetarëve dhe jo qytetarët të shkojnë ofër shërbimeve. Një decentralizim të tërësishëm, zhvillimi ekonomik, jetësimi i zonës lirë për ekonomike për Gjakoven, lirimin nga taksat komunale për gjitha bizneset e reja për 3 vitet e para, dhe gjitha fusha, tregti, industri, bujqësi, turizëm, përkraja fuqishme bizneset të vogla dhe të mesme, subvencionimi për çdo vend të punës me 2000 euro që të ulin pa punësin duke pas parasysh çfarë fazë si dohet të është Gjakova, reaktivizimi biznesëm në qarshit e vjetër, duke i ndihmuar që 3 vite të lirojmë nga taksa, ne e dim sot janë 650 dyqane zëjtarve të mbyllura në qarshin e vjetër, zgjerimit i gjitha hyrje daljeve të qytetit të Gjakovës dhe lidhjen e qytetit të Gjakovës me autostradën e kombit që lidh Tiranën me Prishtinën, garantimi se ardhmes, kemi bazuar disa shtylla, në arsim, kultur, rini, sport, shëndetësi, kategoritë të dalura nga lufta, personat me aftësi të kufizuara, në arsim edukim cilësor, të transparencë, do më thonë, për gjithë nxënësit, bursa për gjithë nxënësit dhe transport për nxënësit dhe arsimtor dhe shujta për arsimtor. Të shohim tash çka na kanë thënë familjarët e Luan Golës nga LDK. Jemi njëftu si studenta, unë kam qenë në vitin e tretë, kurse Luani ka qenë në vitin e katër. Jemi njëftu në Prishtinë, herë të parë në deti kemi qenë në Ulqin. Këtë verë kemi qenë në Shqipëri, në Sarandë, qytetin Sarandës. I pëlqejmë peshqit, se dhe mos e në pushime verore që kemi qenë në Shqipëri, e preferën shumë peshku. O gjatë luftës kemi ndajtë në shtëpi, i kanë ndihmu popullit shumë, anë këptohet mjekësore. Luani dhe kë punën, tëtor, asaj ku të vje ordinancën e kemi në shtëpi, mirët me pacienta, as dite me aktivitet politik. Është shumë i zone, gjonë kohë edhe për familje dhe si bashkëshorte, kemi disa shokë që shëqëronë. Luani lezën libra shkencore të mjekësis, dohet, edhe në njerë që të nëjë romane e dishka. Luani në politik është, mu i më thonë, që 12 vite, po më aktiv ka qenë që 3 vite. Si kandidat për kryetarët komunës së Gjakovës, është në zhvillimin ekonomik, infrastrukturë dhe avancimin e gjendës shëndetësore, avancimin e shëndetësisë, ne si familje do të mbështesim edhe në zhvillim politik, edhe Gjakovart mendoj që inshallah përkrasin, ja qesin votën se meriton. Por borë Luani kujdeset shumë, kuptohet ku qenë kohë, edhe në shpinë ndihmon. Shef në shpinë tonë është Luani. Burimi është më i mirë se është shumë më i sinqert. Është punëtor, ka ambicie shumë. Zoti Gola, edhe kjo gru shumë e artikulume, pse edhe ju LDK-ja nuk e bot zemrën guri me qitë na i femën? Si gruaja jote me kandidue jo? Pa i kësoj rrëdhe vendosim për me kandidue une, në që se nuk do të kemë sukses, atyre i hapim rrugën edhe grusë. 2 minuta, çka premtoni ju për shtetor Gjakovën se boni kryetar? Shumë faleminderit. Lidha Demokratike Dega në Gjakovë, në vitin e fundit ka përgatitur platformën e saj qeverisë, do thot për komunën e Gjakovës. Ajo platformë është ndarë në dy shtylla kryesore. Shtylla para jonë është mirë qeverisje, dhe ka të bëjë me tri komponente kryesore, duke filluar nga transparenca financiare, llogaridhënia dhe në veçanti problemi më kyç, do thot ka të bëjë me regjistrimin e pronave komunale. Shtylla tjetër, kemi ndërtuar të thotë objektiva strategjik. Këta objektiva strategjik, i pari objektivi ynë është zhvillimi ekonomik, për shkak të gjendjes së cilës është kriju, e u prononcuat edhe jo në fillim se shkolla migrimit është më e madhe në komunën e Gjakovës për gjithë komunave, prandaj duhet ndalet ky trend i largimit të trive, 1000 deri në 1200 tri largohen nga komuna e Gjakovës. Ne në rastin e parë do të tentojmë të bëjmë ndryshimin rregullorës për taksat dhe tarifa, do të vazhdojmë me funksionalizimin e qarshisë. Veçanërisht duke i përkrahur disa biznese të thotë të cilat janë në shujtje sipër dhe duke i subvencionuar ato, po ashtu, ne do ngrisim një fond për garancione bankore i cili ju dedikohet të rive.
Një pjesë tjetër e jona, aktivitetet jona ekonomik është shumë i lidhur me bashkëpunimin ndërkufitar dhe në veçanti me promovimin e partneritetit publiko-privat. Infrastruktura dhe urbanizmi mbesin një pjesë me shumë rëndësi, veçanërisht në hyrje dalje të qytetit që i kemi një kahore dhe në tranzitin e ri, i cili do të thotë nga hyrja Prizrenit drejt rrugave Wesley Clark. Bujqësia, një sektor me shumë rëndësi, në veçanti subvencionimi i pemtarisë dhe veshtarisë, që nuk ka shkuar drejt arsye duhet dhe përkohë zinxhirit prodhues, si dhe fuqizimi më të tjeshëm i panajirit të bujqësisë, e cila ka qenë më parë, një po tash ka rënë do të thotë përket aktivitetit të saj. Shëndetësia, rajonizimi i pacientëve që është një pikë me shumë rëndësi dhe në veçanti do të thotë sa i përket pacientëve këta me sëmundje kronike jo infektive, duhet përkrahen në gjitha format, meqenëse është një situatë shumë e vështirë në aspektin e furnizimit të tyre me borna. Në arsim, rajonizimi dhe depolitizimi mendon një ndërpikat kyçe. Po ashtu kemi probleme mjaft me sport dhe presim do të thotë një partneritet publiko-privat në ndërtimin e stadionit të qytetit. Ju faleminderit. E tash shohim çka kanë thënë familjarët e Mimuza Kusori Lilës nga AKR. Mimoza saksisht ka filluar në vitin 2009. Kemi qenë në pushim duke ty prej pushimit një telefonat prej Agjes Mamut, atyra ka qenë në AKR, i cili i tregoj dhe kërkoj prej Mimoza që të angazhohet në politikë, ka ndryshu jetën tonë, kjo është doni për ndryshe, i cili e ka zbulu lojën e fundit me kasht me zonët e kofshve, edhe i cili përngjash shumë Mimozës. Në këto zgjedhje të fundit tashku ka dalë, ka kandidu për kryetare Gjakovës, nuk kam qenë në favor që përsëri të kandidoj, për shkak të disa rrethanave që nifën në Gjakovë, mirë po më si vendosi të kandidoj atyre dhe unë tash duhet ta përbajmë së tjetër. Prej mëngjesit kur qohet edhe ose dali me vrapojmë bashkë në gërmi, ose shkon në gjimë dhe i banë ushtrime, deri në mbrami kur kthehet, me një herë dhe ketë burbën e kuzhinë, thua që duhet tërkohën të më hajde ullu që të relakso, ka energji, është tepër dinamike. Jemi njëftu në Prishtinë, unë kam qenë atëherë në atë kohë në studime dhe me punë në Vjenë, në një vizitë shkurt në Prishtinë, një shok i unë nga ka njëftu, aty ka fillu, kjo është mati që në vitin 2003. Nëse fiton zgjedhjet, kështë një kertë sigurt. Ka mundësi edhe energji të mjaftueshme që bashkë me qytetarët e Gjakovës ta zhvillon Gjakovën, jo ta kthej Gjakovën ku ka qenë dikur ose për ajo çka mendohet, po të bëjë një ambient të zhvillojë Gjakovën që Gjakova të krijon mundësi për tritë e Gjakovës edhe për qytetarët e Gjakovës që ata të ndihen mirë në vendin e vet. Ku e gjete këtë burë që edhe t'i këqyrë fmit, edhe t'i përkra, edhe mu doke që i bëm pun të shmis ma shumë se ti? Nuk bëm duke që a je tha atë Ljeta, jo, a je tha që edhe kur këthejem pi punës i vazhdoj pun të shpis. Po është dhe vërtet se kemi një bashkëpunim të shkëllqyshëm, besoj se nëse egziston diku barazia gjinore edhe ndarja e barabart e angazhimeve në familje, është në familjen tonë, por gjithashtu ja mirënjohë se jo vetëm bashkëshorti, po gjithë familjarë. Mirë zonin që i kinë zonën, ai ka ndikun këte, a dikush tjetër? Jo, po mduket fushata. Mirë, dy minuta. Do të ndigjoj me vëmendje, edhe pse i kinë zonin në zonën pak, dy minuta që ka premton nëse bosh kryetare e Gjakovës? Zonin mund të kemë në zonën njëta, po energjinë e kam më tepër se kur. Premtoj se si kryetare e komunës e Gjakovës, do të kthejmë Gjakovën në trendin pozitiv të zhvillimit. Aktualisht, komuna e Gjakovës i ka afërsisht diku 22.000 të punësuar, po vetëm 8.000 janë në komunën e Gjakovës, me një migrim si që përmende më të larti në nivel të Kosovës. Alianca Kosova e Re Dega në Gjakovë parashen në programin e saj si boshtin kryesor të programit zhvillimin ekonomik dhe punësimin. Këtë e parashohim përmes facilitimit dhe bashkëpunimit në ngritjen e funksionit të zonës së lirë ekonomike, në promovimin e më të tjeshëm të mundësive investive në komunën e Gjakovës, duke e hapur zyren për investime, por gjithashtu edhe për dhënjet e informacioneve. Parashohim në kuadrë të komunës që të kemi gjithashtu edhe dy fonde të themeluara, fondin për ndërmarje të vogla dhe të mesme, por gjithashtu edhe fondin për bujqësi. Të gjitha këto
ndërlidhen me fillim vitin 2014 organizimin e konferences së donatorve për Gjakoven në veçanti për shkak se ekzistojnë një masë e madhe agjencive ndërkombëtare të cilat funksionojnë dhe ofrojnë fonde të ndryshme, por që nuk janë të fokusuara ose nuk janë ftuar në komunën e Gjakoves. Në kuadër të arsimit gjithashtu parashojmë të ngrisim profilin e Gjakoves si qytet universitar, duke vënë theksin në teknologji, themelimin e parkut teknologjik për aftësimin e trive, sidomos ata për punësim. Për mirësimin e infrastrukturës, njohim Gjakoven si një komunë e cila ka një infrastrukturë të degraduar, sidomos mos kompletimin e kanalizimit, ujësjellësit dhe rrugëve, kompletimi brenda mandatit të parë, zgjerimin e rrugëve dhe lidhjen e rrugës Gjakoves gjithsesisht prej magistralen prej Prishtinë me atë të Prizrenit, fokus më të madh në aktivitetet e rinisë dhe sportit, sidomos në ngritjen e infrastrukturës sportive, hapjen e qendrave rinore, ngritjen dhe punën në mjedis. Gjakova ka 4 lumej të degraduar tërsisht në shtrat, investimet dhe thirrjen e donatorëve të punojnë bashkë me ne, gjithashtu zhvillimin e turizmit, ekoturizmit dhe ndërlidhjen e gjitha aktiviteteve edhe me Republikën e Shqipërisë. Si zonë kufitare jemi më izoluar dhe shpesoj të ngrisim të bashkë. Falimi politik merret për kohën e luftës. Nuk kom pengon se merret me politik. Falimi gjithë se është i angazhum shumë, po e gjoni ko për dy djemta dhe për mua dhe për familjen e vetë gjerë e gjoni ko. Edhe më pengon shumë kur dalë me Polin, se Poli vazhdimisht krejt kohën thot që aty dritat që mbiturina që krejt edhe vazhdimisht Poli ashtë ofër Gjakoves. Si mjek a puntur, a mo për në shpi nuk a heq. Për para, me punët e mi kam qenë Zvicër, edhe Poli ka qenë të vlaznit e vetë, se për para vlaznit i ka pos në Zvicër, edhe i në takuatje, i në takuatër edhe në Gjakov, kemi bisedu që shtu me telefoname. Për 8 mars, Poli vazhdimisht më blin dhurata, unaz ose parfim ose diçka. Për ushqim, nuk ka shumë probleme, po pem t'i dënë shumë, pa pem s'mun e t'eq. Poli është shefi në shpi. Jo, Poli hargjon mas shumë. Poli gjithë i ka gra Mercedesit. Poli edhe si student, i shkon me Mercedes. Në posë qëfë me posë një BMW. Poli në luft, a konë si mjek. Poli ka punu mas pori në spitalin e Gjakoves, atër ka punu në Tërezë, por edhe a konë si mjek i tërë rafshën e Dugagjinit. Po do me pastru burlogun e shtëpis, punë të shtëpis, po do me pastru, jo? Jo, zdo herë jam i lindur që të punoj për atë që quhet institucion publik. Mirë, që shtu më vëllë kretari komunës, kur në shtëpis për mush mi kry punë. I kry në bashkëtja. Se si një më ndrus, se si një më ndrus në shtëpis. Po, aja që une nuk kom shumë kohë që të mirem me familje, është puna ime që jam i përkushtuar për komunën e Gjakovës dhe për një administratë efektive. Mirë. 2 minuta, çka premtoni nëse bëni kryetari komunës? Spari, më lejoni që të falemderoj gjithë qytetarët që në mënyrën më të kulturuar sot janë këtu dhe i kërkoj që të jeni të durueshëm sepse ne jemi kandidat që do të prezantojmë programet dhe vizionet për komunën e Gjakovës. Ajo që në fokusin tim, me që tër infrastruktura që po e quen të degraduar është në përfundime si për, me që godina shkollore janë
gjitha me standardet evropiane, më që godinat shëndetësore janë në nivelin më të mirë të mundshëm, nëse kemi një infrastrukturë rrugore që nuk e ka askush, asnjë qytet, nëse nisim prej parqet dhe zonave të gjelbërta, nëse nisim nga vendet rekreative, unë mendoj që tani fokusi im do të jetë në zhvillimin ekonomik lokal. Spari do të fokusohemi në ekonomin, do të vazhdojmë të përkrahmi ekonomin familjare, ku bëjnë pjesë zejtaria, artizanatet, bletaria, shpestaria, minifermet, perimtaria, kultivimi i pemve të imta dhe lulev dhe oficinat. Dhe ekonomin e vogël po ashtu vazhdojmë të mbështesim si deri me tani, që është bujësia, blegturia, pemtaria, vreshtaria, mbjellja duhanit, pylltaria, prodhimet nga perimtaria, hoteleria dhe gastronomia, oficinat prodhuese dhe tregtia. Ekonomia e mesme që është një bazë e zhvillimit e ekonomik Gjakovës, ku duhet ne jemi të fokusuar të përpunimi i grurit dhe prodhimet të grurit, prodhimi i vajt për ushqim, përpunimi i qumshtit dhe prodhimet të qumshtit, përpunimi i mishit dhe prodhimi i produktet nga mishi, përpunimi i duhanit, përpunimi i pemve, prodhimi i lengjeve, përpunimi i rrushit e shumë e shumë. Si ashtu e ne jemi të fokusuar edhe në trashëgimin kulturore që vetëm në Gjakovë kemi filluar dhe po vazhdojmë. Prandaj ne vazhdojmë. Për secilin kandidat, për fundu me ju, mirë po e filloj me ju, zotni Lekaj, i përmenet shumë për punime të ndryshme që mla mjaft për shtypje, edhe për shtypje mla sepse edhe në zgjedhjet e kalume, në po debatet ngjashme keni premtu, hiq më pak se 7.000 dhe 8.000 vende të punës. Nëse 7.000 dhe 8.000 veta nuk kanë hi në punë në këtë mandat, pse me ju besu që keni me bo gjithë këtë industri që e përmenet? Sa e përket ati premtimit, unë mendoj që nuk o realizuar dhe du të më koni ndërgjeshëm para qytetarve dhe janë, në Gjakovë janë punësuar 4.902 veta, që janë ajo që mund them në sektorin e bujësis, në institucionet publike dhe në atë të tregtisë. Mendoj që në këtë drejtim ne kemi bërë më të mirën të mundshme, kemi ofruar një infrastrukturë që ka qenë joshse për investitorët, edhe pse ka zëra që mendojnë ndryshe, por unë do të vazhdoj pa marë parasysh këtyre zërat dhe, po e tham, jo kërkoj falje... Ndryshe, premtimi për 7-8.000 se keni mojë, pse i keni thonë 7-8.000, po e dije nëse që për gjysë keni kundër, punësu? Kundër kandidatet e mije kanë premtuar edhe 20.000 vende të reja të punës, por unë e kom realizuar... Mare me ju e kemi, tash për ju po flasim. Por unë e kom realizuar dikun 80% dhe mund vje shumë një. Faleminderit. Faleminderit. Pasi punësimi është njëri prej problemeve ma të mdo që më kanë qu pytje nga Gjakova. Vlenë kjo dhe për ju, zonja kusori Lila, çka keni bo ju në kohën sa keni qenë zëvendësministre, ministre e tregtisë? Çka keni bo për Gjakovën? Çfarë investimi ekonomik i keni pru Gjakovës? I përmenet në hapje konferencat e donatorve. Qendra e Prishtinës ka pas konferenca, sa dush donatorve? Sa prej tyre për Gjakovën një realizu? Faleminderit në pyetje njëta. Pyetja është shumë mirë se ndonë realizimet, gjithashtu ndonë objektivat që janë në pushtetet të ndara, niveli qëndror dhe lokal. Pyetja specifike në nivelin qëndror në mandatin tim si Ministre Tregtisë dhe Industrisë, me sukses kam performuar në krye të ministrisë me rezultatet të njohura edhe ndërkombëtarisht. Sa i përket në veçanti komunës së Gjakovës, është kryer infrastruktura ligjore, ajo që është edhe obligimi i Ministrisë Tregtisë për shpalljen zonë të lirë ekonomike të komunës së Gjakovës, për transferin e aeroportit italian, gjithsesi aeroportit nga Ministria e Mbrojtjes në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë me 11 dhjetor të këtij viti. Gjithashtu është ngritur dhe është themeluar programi për qendrën inovative në Gjakovë që tashmë zhagitet hapja e saj për shkak të pengesave të komunës. Pengesa kemi pas edhe prej fillimit, ndërsa sa për informat në
në komunën Gjakovës tërsisht janë 8000 të punësuar, 3600 prej tyre në sektorin publik. Do të thënë 4000 vende janë aktualisht që kanë qenë edhe në sektorin privat më herët, por që nga ky pushtet aktualisht janë krijuar vetëm 250 vende të reja të punës. E ju soj keni hap. Mirë, kaloi koha zëni gola. LDK-s në Gjakov diçka i ka ra firma, apo jo? Qysh është të mundur, mas lufte keni qenë udheqës komun, edhe prej 7000 votave pas lufte keni ra 1000 zgjedhjet e fundit. A keni qenë një të përfshim në organizimin e zgjedhjeve të fundit, këtu, udheqësi i fushatës? Jo, nuk kom qenë udheqësi i fushatës në zgjedhjet e kaluara. Çfarë posti keni pas? Nuk kom pas asnjë post, kam qenë vetëm antar i thjesht. I kam njohë strukturën e Lidhjes Demokratike. Kyçja ime do thotë në struktura më të natë të Lidhjes Demokratike është bën mbas ardhes së sekretarit Mustafa. Meqense ka filluar me performu me reformimin e partisë, jam kyç atëherë. Kam dalë do thotë si po ndigjojmë na kanë thënë që keni disa degë të ndryshme. I keni LDK-n e ndarë në disa degë. Sa keni me pas për kraja, po pritni që keni me... Zakonisht nuk... Me rrit nimi e sa vota që keni pas ajo? Zakonisht nuk ndëgjohet qafshia, po shiqohet vertikalia e partisë. Vertikalia e partisë vjen prej akademik Mustafës, këshillit për gjithshëm. Po, dhe horizontalia është me rëndësi me të fitu vota. Është edhe horizontalia dhe për atë vertikalia ka ndërtuar horizontalin dhe kemi stabilitet. Pse i keni deg paralelet LDK-s që thonë që janë me Fatmir Sejdiun e si janë me... Nuk qëndronjë ajo rasti... Ato të paracet problem. Nuk qëndronjë ajo rasti i fundit e ki që ta demanton Kamenicën, kur kanë qenë bashkë në kampanjë që dhurë. Faleminderit, Zotni Beqaj, si kryeshef ekzekutiv i ndërmarjes publike në IBL Pens, në kohën që keni qenë në IBL Pens, kishit mëri me punësu grunë aty, bashkë në IBL Pens, a? E ndëruar, gruja ka qenë në punë, edhe unë pas një viti, dy pasi ka punuaj aty, unë e jam martu me grunë. 2010 është punësu, ju 2009 në keni marë posti. Unë e ju martu, nuk ju martu pasi gruja ka qenë në punë. Do të thotë, Partia Demokratike Kosovë, Zdega në Gjakovë, është... A një ere ki marë punë, mas ne ki martu, a? Unë e thash, e tha gruja ma eret, ne kemi qenë shokë, dhe jena martu dhe jam shumë i lumtur në jetën bashkëshortore. Ne ju premtojmë të gjithë qytetarët komunës Gjakovë se platforma Partisë Demokratike është për të siguruar investimet të jashtme, investimet të mbrëmshme, të krijojmë një klimë më të mirë për investime në komunën e Gjakovës dhe të rritet numri i të punësuarve. Mirë, andoj... a keni edhe qëllim partisë me rrit numrin e punësuarve të bashkëpartiakëve për shembull? Qysh është e mundur që të bashkëshortja e Adem Grabovcit është punësu bashkë në IBL Pens? Të gjithë qytetarët e komunës Gjakovës do ta emeritojnë të punojnë dhe do të krijojmë kushte për gjithë barabarta. Mirpo, bashkëshortet e disa prej nesh janë më të barabarta se të tjerët. Unë kandidoj për kryetar të komunës së Gjakovës dhe jam shumë optimist se me rritjen që ka pas Partia Demokratike në vazhdimësi, do t'jom kryetari komunës Gjakovës dhe ju thëmë me sinceritetin matë madhë kur do një gjitha organet e mundshme të hetusis shkojnë një IBL Pens, ta shiqojnë, është dëmorja ma profitabile, gjatë mandatit tam kom arritë që 23 milion e 500 mijë euro t'i fitoj gronde dhe nga basia ndërkomtore për modernizimin e sistemi të vëndëpërës. Faleminderit, zonja Nagovci, zonja Nagovci, juve në Gjakov nga kanë tregu që ju njofin si drejtoreshës shkollës filore Ylli Morina, po kur keme pyt të kolegët e ju në shkollë, dojnë drejtoreshë, nështë ta ka mujtë me qene mirë, po që ja kemi poshën ftyrën, se ka nejtë në për konzulenca, ki bo konzulenca gjatë kohës që ke qenë drejtoresh, trajnime të ndryshme edukative, e ke neglizhu punën e menaxhimit të shkollës duke u marrë me punë tjera. Çka na bindë që njëjtë, kur tjeni kryetar e komunës, s'keni me marrë konzulenca dhe me neglizhu punën e kryetar lëkut? Jeta, faleminderit shumë që ma japë mundësinë më përgjegjen këtë pytje. Nuk e di ka në pas këtë pytë me siguri këta pjesën partijake. Po, me siguri pjesëa partijake e okës. Me siguri pjesa partijake a kësë që janë shumica të punësuar në institucionet publike dhe sidomos në shkolla. Po, është e vërtet, është e vërtet që si kanë thonë? Pjesmarja ime në trajnime ka qenë konkretisht për shkak të punës është dashtë të bëtë në shkollë
Vetëm gjatë mandatit të parë të qeverisë sime aty në shkoll ka pas mbi 200.000 euro investime në shkoll dhe ma ka marrë mendja se do të pyetni diçka të tillë për shkak të angazhimeve dhe punëve konkrete që ne i kemi pasur me nxënës. Këtu kam një shkrim gjatë kohës kur kam qenë një nisë me suksesshme e nxënësve të shkollës Silmarina dhe drejtoreshës së shkollës ka përfunduar me një investim mbi 40.000 euro në bashkëpunim me Kforin Turk. Kjo është një nismë që është përkrah nga Gizi Gjerman për sëri me nxënës atë shkollës. Mirë, keni bërë në rarë punës krejt këto. Dhe po, dhe për çdo largim timin, drejtoreshën e edukatës kemi këtu, për çdo largim timin nga vendi punës, unë kam lajmëruar zyrtarisht drejtorin komunal të arsimit. Po vazhdojmë të tje. Nuk ka pas shancë me pa dikush arbrien agafci në kafe, po e ka pa të punu për shkollën dhe bashkëpunim. Po shumë puna keni pranë. Ma mirë është. Në kohë të rarit punës, po dojnë që ki marë pare për konsulensë, kolekte juj. Jo, unë ku punu se fundin nga me USAID-in dhe USAID-i paguan... Mirë, edhe Gizi asë për paguna, USAID-i së për paguna? Për ditët, po ka pagu për ditët e vikendeve, sepse ju e dini se si pas ligjeve të atyne nuk është mundur me marë pjesë kërje në mardanjet punës. Dhe me thonë, në pagu për ditët e vikendeve dhe ku pagu ekstra atak... Falimderit, falimderit, të dhënat janë nga kolegët e juj. Jo, vetëm nga OK-ja. Vazhdojmë, problemin e të gjithve du me ju pyt për trashëgimin kulturore të Gjakovës. Po shkojmë më spari të bisedojmë për diçka për cilën është një ofën të gjithë, e përmenët punën e punësimit, pa ka shumë mirë po, qka do të bëni lidhur me qashin e vjetër të këti qyteti dhe revitalizimin e saj. Mirë po, po kam dëshirë që përmes kësaj pytje, të më tregoni se si do ta zhvilloni ekonominë e Kosovës. Ky vend është bërë klishe të quhet që është zemra e ekonomisë Gjakovës, ka qenë, nëse nuk është e mundur që ky vend të vazhdojë të jetë zemra e ekonomisë Gjakovës, çfarë plani tjetër keni? Po fillojmë nga ju zonja Nagovci. Po, për qanëshin e vjetër, Lëvizjave të vendosje ka një plan konkret dhe të detajuar, dhe bile shfryzoj rastin, Lëvizjave të vendosje ka një alternativ të plot, jemi vetëmi subjekt që kemi një plan të shkruar, kemi pas edhe një konferencë për media pikrisht për qanëshin e vjetër, saj përket qanëshis e vjetër, ne parashohim që me njëherë duhet të lirohen nga taksa, dhe me thonë për 4 vite, të gjitha bizneset që operojnë në pjesën e qarshisë të vjetër. Qfarë takse? Nga cila takse? Taksat komunale. Nga taksat komunale për bizneset që operojnë në qarshinë e vjetër. A mjafton ku s'kan biznes? Duhet të stimulohen për të zhvilluar. Tash nëse ishim të pjesa e qarshisë së vjetër, me një tekst të veçantë, duhet me një hergjeja parë që duhet të bëhet me qeverisjen e lëvizjes dhe vendosje, është hapja të gjitha dosjeve në lidhje me qarshin, sepse ka më së paki të dhëna në lidhje me projektin aty. Dhe bile ka dyshime që kubzat, cilat nuk dihet se ku janë, tashmë janë në tregun e zi. Pra kjo është për qarshin e vjetër, për posa saj planifikojnë që një pjesë... Falimderit, zotni Beqa! A ka ndo një inovacion që propozoni, përveç ulljes taksave, më intereson konkretisht qka tjetër mund bëhet me stimulu ekonominë e Gjakovës? Fillimisht flas për qarshin e vjetër, vendimin e parë se do ta marrë sekretari komunës e Gjakovës, do ta kaloj shetitoren e qytetit në qarshit vjetër, me të vetmi qëllim që të aktivizojnë bizneset atje, dhe duke u hapur 650 dyqane që janë të mbyllura, hapen vetëm në atë pjesë, në 6 mujorin e parë hapen rrëth 1250 vendet e lira të punës. Ne do të kryojmë një klim të mirë për investitorët, do të apërdori me partneritetin privato të biznesit, duke undi të sigur të investojnë në Gjakovë, duke kryua kushte të mira infrastrukturë ligjore, dhe duke lujt rolin e komunës në përkrajën e investimin. Ne edhim që s'kem asni partneritet privato-publik në komunën tonë, ne edhim që kem qenë shambull i zhvillimit të industrisë si qyteti Gjakovës, andaj sa t'jemi vendi më të papun. Andaj, ne do të investojmë në ekonomitë e vogla, në ekonomitë e mesme, duke përdorë trurin e Gjakovës të funksion zhvillimit ekonomik qytetit tonë. Zëti Gola, truri Gjakovës, po lypim planër shumë konkrete, sepse truri Gjakovës më mentalisht ka ikë. A keni investitor konkret, i cilit do të vi në Gjakovë, edhe nëse i kryoni kushtet, a i keni bo këtë analizë para proke, kusht do të vi me investu? Urnoni një minutë. Spore, unë mendoj që ju bot një gabim që thëtë është zonë ekonomike qashia vjetër. Qashia vjetër, spore është një shejt identifikimi të qytetit dhe qytetarisë, kjo do thëtë është e parë.
aty ka rreth 400 lokale. Është gabim nëse është edhe zonë ekonomike. Vetëm një moment, ka 400 lokale që kanë nga 30 metra katror, dhe aty ka qenë shumë rëndësi do të thotë që ti kthehet ai nami që ka pas më herë. Ne e kemi planin ton, plani jonë është që ato zejet që janë zhdukur të aktivizohen prapë, që në mënyrë që zhvillohet një turizëm kulturor, të vjen dikush për një shej atje, e dyta ato që po zhdukën do të thotë ti mbajmë në jetë dhe e treta do të thotë që në atë pjesë sjellim disa aktivitete më atraktive. Sa kushton kjo, mbajtja në jetë e këtyre zejeve? Sa kjo nuk kushton atë shumë, por arsye se aty renta apo qira do thotë nuk është në vlerë të madhe dhe komuna duhet të subvencionojë ato aktivitete. Unë tash po kthena te kjo pika tjetër. Shumë sa kohë a e keni llogarit sa? Po, e kemi llogarit, nëse merr 50 lokale, do thotë komuna me subvencionim, ato mund të shkojnë me një kosto rreth 100 euro, jo më tepër. Po, plus rregullore habitative. Po, 350 tjera, vetëm po që janë 400. Ajo është faza e parë, është faza e parë, sa ato tjera të kohë që janë aktive, po një pjesë e tyre jo. Faleminderit. Zonja Kusari Lila, çka do të bëni konkretisht? Çfarë investitori do të vinë Gjakov nëse ju vini në pushtet? Po jeta, nëse më lejon do të isha përgjigj shkurt edhe për qarshin e vjetër, besoj se edhe intervenimi fundit që është bën në rrugën Ismail Qemajli në qarshin e vjetër, është një intervenim jashtë standardeve dhe pa një projekt mirëfillt. Alianca Kosova Re e parashesh që zejet të subvencionohen drejt për drejt me heqjet e tatimit të mpron që është në përputhshmëri edhe me trashëgiminë kulturore për shkak se është zonë e mbrojtur. Gjithashtu me promovimin e turizmit dhe ngritjen e lëvizjes nga ajo pjesë, bashkëpunimin e mirëfillt midis Gjakovës dhe Shkodrës, kjo qarshi është themeluar 500 vite më parë kur është themeluar dhe qyteti Gjakovës dhe ka shërbyer si rrugë lidhse midis Gjakovës dhe veriut të Shqipërisë. Sa i përket investimeve të drejtë për drejta, ne parashohim që në kuadër të investimeve të cilat menjëherë mund të realizohen, janë ato të investitorve nga Zvicra, nga Gjermania, Turqia dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Janë projekte konkrete në kuadër. Sa do të mendon që nëse ish kryetari ka dhënë 8000 njerëz do t'i punsoni, ju sa veta do t'i punsoni? Me rëndësi nga komuna e Gjakovës është të heqë të gjitha barierat të cilat aktualisht ekzistojnë për të bërë biznes. Zona e lirë ekonomike është ajo e cila do të ofrojë gjitha lehtësira. Faleminderit. Fal, kaç kishit kohë? Zoni Lekaj, spori me juve më duhet me nisë duke ju pytë, ku janë kubzat? Më lejoni t'ju them që kubzat janë në Gjakov dhe mund t'i shofin gjithë edhe nuk janë lartë, nuk i kemi shtruar dhe ajo që unë ndihem mirë, ja u ka mundësua që dy kundër kandidatëve të mije t'i qelin dyqanet, zyret e partisë dhe gjithë ditën të fejtën. Mas pari, se a keni mujt me ndalua? A keni mujt me ndalua? Regullat demokratike ja ofrojke? Ja kom kriju e kushtet. Saj përket... Saj përket numrit të dyqanëvët, nuk janë cakt. As PDK-a, sepse nuk janë 600, po janë 327 lokale. Afariste dhe nuk janë as 650. Unë e përmet ka të vjetër. Se i keni gjujt kubzat të malla adumit? Se i keni gjujt atë? Jo, nuk i kemi gjujt kubzat, janë të ruetur. Ne kemi filluar edhe restaurimin e pjesës tjetër dhe unë dihem shumë krenar. Dihem shumë krenar, po për vetë vendosjen më kanë thonë që i kiqua në Kroaci. Kroaci është shumë sa që diçka me bo me to. Kanë kërkuar fjallën. Zëti Peqa replikë, zonja Nagovë, si pasaj vazhdojnë. Pasta ju 3 sekunda, zëtni Beqa i replikë, pasta i zonja Nagovci dhe vazhdojnë tukje, replika. Saj përket numrit lokale, vonë thash, dyqane nuk janë 650, për janë binimi dyqane në qarshin e vjetër, fola për gjithë qarshin e vjetër, dhe une kemi statistika, ne kemi qenë, i kemi vizitu edhe shoqatën e zejtarve dhe dyqane, mbi 600 dyqane janë të mbyllura, si rezultati punimeve që i ka bë komuna dhe i ka kalu të gjitha procedurat e prokurimit, të planit dinamik, garantimin që ka bun 2007, 2009 dhe me të njëta të plane hinë në 2013. Edhe 16 vjetë të shmëjtë. Na falë, poja ja punësin më mbrojt Zëtni Lekës, mas pari pasi u përmend, Zëtni Lekaj, keni premtu që ka mu kry brenda këti mandatje nuk u kry? Oshtë krye dhe kemi ba prerje në shiritit për dika ka qenë zone krimit, por edhe jeta. A u kry
vetëm piu të regoj. Nga vetë vendosja më kanë thonë që nuk ka kontrata të ndërë. Që kontrata? Dhe është të ndërë. Dhe që urnoni me datë dhe me shifër. Saj përket investimet, në tërë segmentin është 1 milion euro. Deri me tani janë investuar 427.000 euro. Kuro bo kjo kontrata? Okej, zënja Nagoci, urno, pastaj zëti Besha. Urno, zënja Nagoci. Kontratën që po e shohim sot këtu është me siguri njëna prej shumë kontratave që zoti Leka i mban në sirtarët e vet. Nuk ka qenë asnjëherë publike. Nuk ka qenë asnjëherë publike. Nuk ka qenë asnjëherë publike. Rruga nuk është përfunduar, mund të shkojnë qytetarët e dinë që është pa ndërtuar. Jo, more, zoti Leka i po do të kryj. Zoti Leka i ka thënë një segment. Ka thënë një segment, thuaj sa ajo është një autostradë, jo një rrugë, dhe tjetra kubzat nuk kemi thonë se janë në Kroaci, po jemi duke shiquar rastin se informatat e fundit janë se me kubzat janë të ushtru oborret e kullave të personave privat. Faleminderit zotni Beça, pastaj ju jap mbrojtjen. Urno zotni Beça. Zotni Gola, m'fal, kërkoj falje zotni Gola. Urno. Zotni Gola, urno. Që s'është fjala për mua? E po duhet ja kujtoj kryetarit komunës se projektet me 1 milion euro duhet të kalojnë për asamblejë komunale dhe të aprovohen nga asambleja komunale. Ky projekt se as ka kalua? Nuk ka kaluar për asamblejë komunale, në çfarë kohë nuk ka. Nuk ka kaluar për asamblejë komunale. Kjo është e parë. S'është mundur gjithë ky projekt, projekti më i madh në Gjakovë. Sepse është ndarë në fraksionin. Dhe në anën tjetër, kjo është arsyeja që komuna po humb shumë kontestet gjyqësore. Zotni kryetar, mos më thoni se keni marrë miratimin e asamblesë. Vetëm një piu tregoj, ligji për prokurim publik nuk kërkon vendim të këshillit komunal. Është ligji për prokurim publik dhe gjitha procedurat janë marrë dhe tenderi është pall sipas standardeve. Procedurat për prokurim publik. E pse jo me kaluë dhe në asamblejë? Ligji... Pse mos me kaluë dhe në asamblejë? Projektet e mdoja zakonisht kalojnë në për asamblejë? Nuk kalojnë. Mas pari bugjeti miratohet, por projektet nuk miratohen për post bugjeti citërsi dhe projektet për investime kapitale në veçanti, që është miratuar dhe... Po ja përkujtoj kryetarit komunës, dy raportet e fundit të auditimit, 2011-2012. Në rastin e parë, do thotë, nuk ka plan aktiv për ndryshimin e rekomandimeve. Pastaj, auditorit të rreq vretjen se hyrja në detyrime pa fonde buxhetore sjell komunën në vështirësi financiare. Kontrata me Irfatekun e vitit 2010 paguhet në vitin 2012. Rregullori mbi subvencionimin i ben 256.000 euro pa procedurat e prokurimit dhe e fundit kontrata lidhur me futbolistët. Sa ju ka vitë borgji, zoti Lekaj, sa e keni borgjin? Borgjin, sa e përket kësaj këti projekti, nuk kemi asë një cent. Sa e përket tjera, janë siguruar. Por jeta mduhet tja përkujtoj kolegve... E pse ju ka padik kompania të rastën në gjykatë ekonomike, ju ka padik për 12.997 euro e 12 cent. E keni këtë rast në gjykatën ekonomike. Pse duhet me shku në gjykatë ekonomike mos pagimi borgjit? Po jeta, ka të drejt komunat të jetë paditur dhe të padis, mirë po... Jo, mirë mësë mu padit. Po, mirë po ka dikush që më të padit. Mirë po ajo që mund t'ju them. Natyrisht, kur s'ja pagu në paret, ka me të padit? Jo, ne i kem paguar, por nuk i ka kryer punë si dohet dhe në qeverinë e Kosovës, pa asë një procedur i kanë qitë paret në sistem tëra sistemit. Dhe ne do të padisim qeverinë e Kosovës. Falë, zonja Kusori, Lina, pastaj zonja Nagovci, urna 3 sekunda replikë. Jeta për qytetarët e komunës Gjakovës është mirë ta din se para vetës kam pas një kryetar aktual i cili është në ditët e fundit të mandatit që ka dhënë projekte të shumta pa kontratë. Më lejoni vetëm të tregoj se në fushatë zgjedhore kryetari aktual pa kontratë shtyn kompani që të shtrojnë rrugë, të vendosin zhavor e gjithashtu unë thrasë dhe organet kompetente që të miren me këto raste konkrete. Angazhimi i kompanisë Art Construction
në rrugën Qerim 200 metra. Rruga për Lubunar, ku kanë shtru vetëm kamiona me rër. Rruga Rogov Deda i Gjonaj. Raste tjera, duni të kërkoni replik tjetër, urna zëtë i Lekaj. Saj përket kontratav, kemi kontrat me segmente veçanta, por një vjeqare dhe dy vjeqare. Prandaj, çdo kontraktor që ka kontrat dy vjeqare, mund kryje pun në bazë specifikacionit të kontratës. Dhe ne po e krymë... E sa vjeqare në këto që i përmeni zërën kusarit? Dy vjeqare. E kur ja ka njës puna? Ja... Ju jeni që 4 vjetë, kryetor. A jeni që 4 vjetë? Ja ka njës ne... A jeni që 4 vjetë, kryetor? Ja ka njës në shtator. Në shtator vitit 2011. Gjithashtu mund më duhet të prezentoj se si duken këto rrugë të cilat i përmenda. Këto janë të shtrume vetëm me zhavar, kështu duket rruga në Lubunar, e cila që dy vjetë. Këtu është zhavori para zgjedhor, por mbi të gjitha duhet ditur se Komuna Gjakovës është një ndër komunat me dukuri negative të shpenzimit më të mëdhat në nivel Kosovës. Ka gjithashtu të zotuara vetëm 6.000 euro për rrugë të caktuara, ndërsa kontrakton në vlerë deri në 160.000 euro. Falni Zunja Nagovci, pastaj Zunja Lekaj. Urdo Zunja Nagovci. Me qenë se kryetari në largim nuk ju tregoj për borgje që i ka komuna, sot si pas zyres auditorit të përgjithshëm, janë gati 5 milion euro të papaguara, dale tua, janë gati 5 milion euro të papaguara që janë zyrtaresht, dhe një nga gjetjet është se pikrish, me qenë se foli për procedurat e prokurimit, mbi 1.2 milion detyrime kanë qenë të papaguara dhe nuk janë raportuar fare dhe janë bërë jashtë do planifikimi buqetor nga ana komunës. Është e gjetje e zyres auditorit të përgjithshëm. Urnozët i Lekaj! Saj përket auditimit të përgjithshëm, auditimit të jashtëm, Komuna e Gjakovës shuhet për saj përket shpenzush mëris, paras, publike, njërën më të ndeshme dhe jemi ndër komunat e ralla që kem auditim apo kualifikim, pa kualifikuar auditimin. Dhe unë e ndihë. Auditorit e këmë këtu, ata pëdhojnë që kopë probleme lidhe me pronat komunale. Mos registrimi i pronës e komunës ju ka ndonë një këshilë. Po, keni të drejtë... Dëmëdhën keni probleme? Po, keni të drejtë saj përket registrimi të pronavt dhe saj përket... Që është shumë eranësishme. Por nuk më varët prej komunës. Jo, a? Oshtë një departament në Ministrinë e Financavt që duhet pa tjetër me që u qendrën për një asë. Mirë, mas pari e ka kërku... Zëtë një beqa pjallën, pas ta i vazhdojmë zëtë një golla dhe zëna kusori liga, zëtë një beqa. Ne jemi këtu për një vizion tjetër, se së soj përket auditor, raportit auditorit general ka shumë shkelje, ka shkelje edhe të registrimi i prona, registrimi dyqane, ne nuk e dim procedurën, se si ato dyqane i shfrydzojnë qytetarët e komunës tonë, kemi shumë shkelje në procedura, devim në procedura dhe shkelje të prokurimit, ku janë të... Për shambull është lidhur kontrata me datën 11.4.2012 në shumë prej 148.000 euro, ndërso shumë azotuar ishte 19.000 euro. Asfalti rrugës, shatit, meje, edhe kemi plët shkelje të... Zëti Gola, urna! Urnani! Jeta, unë duha vesh ju një të shkurtimisht. Me datën 21.5.2012 ne kemi drejtuar edhe Asamblesë Komunale dhe Kryetarit Komunjes një kërkes për gjistrimin e pronës komunale. Kjo është letra që nga është këthy. Qka thot e letër? Kjo letër thot që jemi në vazhdim e sipër të regjistrimit, mirë po dhere me ta që një vete gjysë nuk është regjistru. Kjo është e para dhe e dyta. Asë dhe që qeveria i ka fajta? Jo, nuk ka përmezi që vëristu. Ministria? Që mundet kërëtori me marë. Dhe e dyta që me shumë rëci. Me qenë se dyqani nuk janë të regjistrune, ne kemi humë 75.000 euro vetëm këtë vit nga mos pagesa qirave. Kjo është. Zonja Kusori Lira, pastaj Zëti Lekaj, urna. Jeta raporti auditorit e parashesi një munges të komunës e Gjakovës për vite me radhë mos evidentimin e pronës komunale. Asetet jo financiare komunale vlerësohen në vlerë diku 34 milion euro. Me gjithat me institimin e kryetarit aktual, janë mëse 70 objekte afariste dhe 200 banesa
që nuk janë të evidentuara në katastër. Kjo një shkelje flagrante e cila don procedurë hetimore të veçantë pse këto nuk regjistrohen në katastër. Shtesë për pronën komunale me vendim të asamblesë komunale e cila daton me 14 shtator vitit 2010. Objekti i shkasanës është i parapar që të jetë objekti ndarë për universitetin. Sot vetëm ka filluar ndarja dhe parcelizimi për individ të caktuar dhe grupe e klane të cilat parashohen. Sa e përket regjistrimit të banesave, nuk janë 72, po janë 78. Dhe që janë kanë qenë kompetencë e UN Habitatit. Dhe ne kemi janë kompetencë të agjencionit. Dhe ne kemi bo kërkesë që ato janë prona komunale. Dhe i kemi... E ndërtesë sa ish kazermës? Ndërtesa ish kazermes janë 18 hektar dhe janë të dedikuar dhe është aprovimi në këshillin komunal Universitetit të Gjakovës. Dhe... 30 sekunda, zonja kusori Lila, pasaj vazhdo. Vetëm t'ja rikujtoj se i ka tërheq nga katastra gjithë planet specifike të ishkasanës, së pari, së dyti, ka 4 drejtor të komunës së Gjakovës, të cilet janë përfitues të objekteve afarise, dhe këta janë 4 drejtor të komunës Gjakovës. Ju them emra. Faleminderit, po kërkoj që të vazhdojmë me debat. Kryetari aktual të paraqitet në gjykat për hetime. Faleminderit. Zonja Kusori Lila, i keni edhe 15 sekunda. Faleminderit. 4 drejtor të komunës janë përfitues të objekteve afariste. Konkretisht, Afrdita Lama, Bedrit Sahani, Faik Bërdoniqi dhe Leonora Raci. Qëtë katërte... Në veçanti, refuzohet regjistrimi i kësaj prone komunale për shkak se këta individ gjithë përfitimet i marrin për veti. 15.000 euro është vetëm përfitimi në nivel vjetor i prones komunale që shkon për qytetarët. Faleminderit, ka kalu koha zonjë Lekaj, urna. Pastaj vazhdojmë. Urna zonjë Lekaj. E përmendi që kanë filluar të ndahen parcelat për universitetin apo për prona private që qytetarët ndëruar. Saj përket dyqanëvët, është më tardhë keqë që i apostrofon njerëzit të cilët s'kan lidhje me këtë. Zonja Nagovci dhe shkoj me rend, ga 30 sekunda replikë, pastaj dhe të vazhdoj me pyjtje qytetarëve, të mos nga shkoj gjithë debati replika. Urnë, Zonja Nagovci. Kryetarin e largim si gjithmonë manipulon me shifra, thot janë e si janë sakta. Departamenti për urbanizëm nuk mban një regjistrim për ngarkesat të përfituzve të lejeve ndërtimore dhe kur jemi këtu në qytetin e Gjakovës ka objekte që nuk kanë fare leje të ndërtimit. E kur jemi të leje të ndërtimit e qenë se me pasi u falë edhe për qarshin, një shembull shumë i thjesht, kemi shumë ndërtime pa leje, të gjitha këto janë objekte që po e vështirësojnë pamjen e qytetit të Gjakovës. Faleminderit, falni zotni Beqa, replikë 3 sekonda. Komuna aktuale, menaxhmenti saj, nuk ka regjistrim të pronav, as të palushme, as të dyqanev, as të banesav. Nuk ka një strategji të është një proformon shumë e dopt të sektori arktimit të hyrav komunale, bi 5 milion evro janë borgjë, janë të dytyruar, por nuk ka një strategji se si të mbledh këto borgjët. Është duke punu gjatë fushatav, ne e kemi pamjen e qytetit se cila rrugë që është duket në Gjakovë. Sot jënë bu këto foto, pas një procedurë të prokurimit, shkohet, bëhet zonë, veç shqeqoje. Veç shqeqoje, gjitha jo në qytetë. Dëbja pjallin, dëbja pjallin për në rendër, zëti gula, zëti gula. Që, veç të shumë, që objektet në bërë të shkollës. Zëti gula, 30 sekunda, replikë, zëti gula, e ka shonë se për replikë.
Më falni, zëndi Beqa, e keni kalu kohën, zëndi Gola 3 sekunda, pastaj zëndi Lekaj, urna. Unë nuk e di pse filozofohet këtu. Raporti auditorit thot shumë kjart. Bëni grupin aktiv dhe fillomi i bën ndryshimet. Kjo është e para. E dyta, aty përmendet thot komuna nuk ka sot ver për regjistrimin e të hyrave. Gjakova ka më shumë inxhinier të IT-s dhe ata kanë mundi ja bëjnë komunës edhe faljas një sot ver për regjistrimin, jo të bëhet në mënyrë manuale. Sa i përket gjendjes në komunë, kjo është rruga Wesley Clark, e cila është do thot një hyrje të qytetit dhe ja ku kemi degraduar do thot me ujërat e zeza dhe një pjesë tjetër, ky është investimi do të thon për 135 milion dollarë. Faleminderit. Replika e fundit për këtë rund, urnozat i Lekaj. Sa i përket ndërtime pa leje e pyes zonjen nga vetvendosja, a e ka shtëpinë me leje të ndërtimit? E pyes doktorin Luan Golën, a e ka shtëpinë me leje dhe edhe ordinancën? Po. Dhe ajo që këta që po thirrën, dhe sa i përket atyre që sa i përket certifikimit të paras për fabriken e riciklimit, original. Qyre, 146 milion dolarë. Mirë po, qytetarët e Wesley Clarkit në kanë shkru që nuk kanë as ujësjelës, as kanalizim, as ndryqim, as rrugë. Qka pëndodhë? Pse këta qytetarë për në shkru i neve qëto? Saj përket kësaj lagje, dihet që gjitha ndërtimet kanë qenë paleje. Dhe kanë qenë 4 esat dhe ne kemi prun një vendim që të ndryshojmë në rezhimin e Miloševićit dhe ne tani kem filluar planin regulus që do të merë kohen të fare duhet. Zonja Nagozja, e kini shpin me leje? Po du përgjitja, e kini shpin me leje? Unë banaj në shtëpin e djerive të me mbi 20 vite shtëpin ndërtuar, kur kretarë në largim s'ka qenë të ndekare. Po kretarë se... Nikola, e kini shpin me leje? Para se shkojnë, zëtë Nikola, e kini shpin me leje? Shpin e kom me leje. Dojme një pasuri familjore, që 100 vjetë familjore, dhe ajo pasuri duhet me ditë të mirë. Beshtë një moment, beshtë akry. Dhe ajo pasuri familjore e shtok e urbanizur. Une po du me shku pytje tjetër, se s'po mri i me shtru. Shumë shkur zënë akusari Lila. Keqardje dezinformata që lëshohen. Rezina, apo shtu si që njëhet lagja në cilën gjindet s'ka i rrugës Wesley Clarkit, banorët e asaj lagje në të hyrat të komunës kanë të paguar mbi 400.000 euro leje ndërtimit dhe në shkëmbim të asaj kanë marrë zero shërbime nga komuna. Në komunën e Gjakovës janë 81 dalje të kanalizimit në Lumin Krena. Do me thonë kemi një ndotje masive e cila ndodhë në qytet dhe në rethe në fshatrat e komunës Gjakovës përfshi Lumin Erenik, ndërsa thuhet se ata nuk kanë. Është një lagje urbanizuar që prej kohë, po nuk e ka asnjë investim të komunës. Urna, replika e fundit, zëti Lekaj, replika e fundit, mos shtroni pytje, une këtu jo për pytje, mos shtroni pytje, për shkoj pytje tashme. Saj përket ujrat të zeza, është në nënshkruar kontrata 16.800.000 euro prej Sekos, Kafe Ves dhe komunët. Dhe jo qeverisë. Kure nënshkru kjo kontratë? Është nëshkruar para një muaj dhe komuna participon me 3.180.000 euro. Dhe nuk është ajo vërtet që ka thonë Ministri i Financav që ka investuar Ministria Financav. Është me tolë kërë. Faleminderit, të shkoj pytje tashme. Më falni, ka shumë pytje nga ju, zonja Nagozi, fillojmë pytje, ka të bëj me faktin që për momentin Gjakova thot një qytetar nuk ka asnjë fushë sportive, rekreative, publike. Mes tjerash, po du t'ju pës, lidhur me sportin, bashkë me këtë, tjetëri po thot, si spikoni faktin që Gjakova me klubin e famshëm, vllaznimin futbol e basketbol, nuk është në kurfar ligë elitare në vend. Qka do të bëni për sportin në Gjakovë? 30 sekunda, urna! 30 sekunda, urna! Është shumë e vërtet se gjendja e sportit është shumë denigruese në komunën e Gjakovës. Ne kemi pas një takim me sportistët, kemi premtuar dhe zotohemi që do të riorganizojmë bugjetin, do të përkrahen sportistët dhe vendimet, ashtu si kurse ju kemi thënë edhe atyre, do të mirën në bashkëpunim ata, sepse ne e shohim sportin të ndarë nga politika, por duhet të kryojmë
mundësi që sportit të zhvillohet. Nuk jemi ne ata që e dim se cila është më mira për sportistët, po vendimet do të mirën bashkarisht me sportistët duke ju krijuar mundësi të zhvillim. Zotni Beqa, rajoni prej nga vini ju, rajoni Rekës, Skeqe, Hasit, Dushkojës, janë pa ujtëpishëm. Ju keni përvoj për Ibër Lipensit. Çka keni me bo për mjusjel, ujtësjels, vendeve, fshatrave cilat janë pa ujtë? Edhe pse nga kryetari aktual ju ka premtu në 2007 që ky projekt do të përfundon edhe Dushkojës, edhe Rekës, Skeqe dhe Hasit, ne ju garantojmë të gjitha fshatrave të Hasit, të gjitha fshatrave të Dushkojës, të gjitha fshatrave të Rekës, Skeqe që në mandatin ton 4 vjeqar do të zgjidhet problemi i ujtë në formën më të mirë të mundshme për gjitha fshatrat. Andaj, ne e kemi nisë projektin bashkë me Ministrinë e Ambientit për Dushkojën, është në startim e sipër së Ministria e Ambientit me Ministrinë e Ambientit. Zotni Gola, fshati Rugov i ka rreth 15.000 banor, po thot, edhe ende nuk i ka asnjë ambulant. A keni mendu, nëse boni kryetar, a ofroni diçka ambulant, apo ndonjë ndihmë tjetër për këtë fshat? E para janë norma, do thotë që ato që vendosin do të ketë ambulant apo do të ketë qendër kryesore të mjekësisë familjare, dhe ajo është numri i banorëve do thotë që e vendos. Kallëzoni, ju mirëni me këtë punë. Qendër kryesore të mjekësisë familjare të pajisur mirë. A meriton ky fshat? A meriton mbas këtyre normave? E meriton që të ketë atë. Dhe në anën tjetër, mos harroni, Rogova është fshat që ka plan urbanistik dhe kryetori 4 herë ka futur në buxhet dhe 4 herë ka hek ato prej buxhetit. Prandaj kjo duhet të përmirësohet më një. Faleminderit. Zonja Kusori Lila, pyetja që na ka ardhur për juve ka të bëjë me aeroportin e Gjakovës. Shumë qytetarë kanë thënë që po dënim me qenë kryetore Gjakovës vetëm për me mujtë pa colli me investu në aeroport të Gjakovës. A është e vërtet? Jo, nuk është e vërtet, nuk qëndron. Aeroporti Gjakovës do tjetë një aset strategik nacional. Aeroporti Gjakovës, si që përmenda, transferohet me një memorandum me 11 djetor prej Ministrisë Mbrojtjes tek Ministria Tregtisë dhe Industrisë. Gjatë vitit arshëm, vetëm kemi filluar kontaktet edhe me konsulent ndërkombëtar, sidomos nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës, për të vënë në partneritet publiko-privat shumë të nevojshëm, për arsye se dihet se ka hapësirë edhe brenda hapësirës së Kosovës që të kemi një aeroport të dytë për shërbime kargo, por gjithashtu edhe për aviokompani të cilat ofrojnë shërbime më të lira. Faleminderit. Zoti Lekaj, do t'ju jap replikën zoti Lekaj. Për juve është pyetja, a e dini pse varri i Sulejman Vokshit, drejtuesit kryesor të kryengritjes së Lidhjes Prizrenit, është nën therra, ndërsa varri i Mehmet Ali Pash Magjarit është i rregulluar për mrekulli? E di mirë, edhe ne kemi pas një akademi përkujtimore që ju kom premtuar që do të regulohet saj përket varrit të Magjarpashit, është një identifikim e asaj që ne edhe ata që kemi pas kundërshtar në histori, jo vrujmë varrit. E këta, kalal, e këta që jënë tonë, kalal, këta që i kanë luftu Turqit, jënë në thera, a këta që jënë Turqit, si janë në vera? Ajo, Vori, s'po mi të... Vetëm një. Se keni leju që Vori i Sulejman Vokshit me qenë në vera? Nuk e kom leju, ajo nuk gjindet vetëm ne sa e kom pas unë mandatin. Ajo është prej kohë. Është prej një kohë, po sa e keni pas mandatin pse se keni regullu pak, mirëmbajt, me pak mi euro. E kemi mirëmbajt në ditën kur ka qenë Akademia Përkujtimore dhe vazhdimirë. Vetëm jeta më duhet... Qysh ju mërë vazhdimisht, nëse sëmë, mirë mbajtja, ja është vazhdimisht, ja së heqë. Jeta unë nuk do të mirem me atë që, sepse janë organet departamente që miren me voreza. Kemi organet varezave. Po, kemi. Oshte kryetorit varezave. Jo, është qabrati. Faleminderit. Më falni, replika është kërku prej këndej, pas taj vazhdojmë. Me siguri, do t'ju japë replikën Cecil Nert që përmenet e amniju. Zotni Beqa, replikë, pas taj vërë. Një sharim saj përket aeroportit, është qeshtje dhe kompetence qeverisë Republikës Kosovës. Zotit thot që i ka premtu që aeroportit do t'i... Aeroportit Gjakovës do t'jetë funksional si aeroport alternativ
vaj, do t'jetë funksional dhe do t'ndikon në zhvillimin ekonomik të vendit. Nëse ka premtu pëse se buni dhe i sot, zotë një thoqe. Oshtë duke punu, bozë marveshës, është premtu për dhe tonë. Dhe qështja universitetit, nuk o qështje kandidat, dhe është premtimi zotë i thoqe dhe sot ne jemi qytetë universitarë. Sigur e reporti. Zënja Nagovci, pas e shkubire. Zënja Nagovci. Çështja e aeroportit është fatmirësi se aeroporti ka qenë në territorin e Gjakovës. Italianët s'kan mujt me siguri me marrë me veti se kishin lënë këto të edit si po shkon puna. Kështu që nuk është shumë e ndershme me marrë në rita për në këtë drejtim. Dhe thotë, ajo është një aset i komunës e Gjakovës, i qytetarëve dhe planit duhet të jenë se si qytetarët të përfitojnë sa më mirë për këti aeroporti. Zoti Gola, urna. Poja përkujtoj kryetorit që nuk është problemi vetëm të varri Suleiman Vokshit, po ka vite e vite që varrezat e mejes nuk jenë përfundu. Kjo është e para. E dyta për me shku deri në aeroport, qeveria duhet mi rregullu urën mbi lumin drejt në Rakovin, e cila ka qytet mujt që kam bet atje. Dhe treta prapë te aeroporti. Në vitin 2002 është bërë një shkrim i parë për kalimin e aeroportit në aeroport civil pjesërisht. Dhe kjo është bërë nga Edi Birpak, Zef Morina dhe Maljosh Tullumi. Zonja Kusori Lila dhe pastazit një lok, Lekaj. Po, është për të çuditur pse reagojnë gjithë në një projekt zhvillimor shumë të rëndësishëm. Aeroporti pista do tri aty, po ideja që është zhvillu më tutje është për specifikat e gjitha aseteve që shkojnë me aeroportin, duke fillu për i kullës kontrolit dhe pajisjeve tjera. Që qeveria italiane ka pas kërkesë shumë specifike për një plan të detajuar dhe të mirëfillt, që Ministria Tregtisë dhe Industrisë ka udhëhequr dhe ka realizuar në mënyrë që të arrijmë të transferi atyre aseteve të mbesin në Kosovë dhe jo të transferohen në Itali. Pista si pista mund shërbej. Sa i përket varrit të Suleiman Vokshit më nukën në thera, kemi organizuar një aksion për pastrimin e varrit të Suleiman Vokshit bashkë me pastrimin e parkut të Lirisë. Zoti Lekaj, pastaj do ta keni fjalën. M'falni zoti akuzori Lila, rregullat vlen për krejt. Zoti Lekaj. Shkurtimisht, po i përgjigjem doktorit që në Rogov ka qendër familjare dhe punon trajnë. Dhe sa i përket aeroportit, para qytetarëve thëmë ndihe mirë ku do që tjetë. Në cila do kompetenca tjetë, dhjetë qeveria në marveshje me komunën do t'i në nëshkruaj një marveshje të mirë kuptimit dhe kjo mbetet me... Se keni bodejsot këtë marveshje të mirë kuptimit me qëndër? Se se keni bodejsot? Po ende është në kompetencat e italianve. Mirë. Zëti Gola dhe zëna Guzori Lila, e kërku t'jollën? Unë e vështë doshtam i spjegu që ka qëndër të kryesurit mjekësis familjarë, po e qëndër duhet të funksionalizot, e po arë sepse nuk është në funksion... Punon qendra kryesore mjekësisë familjare, po duhet të vëhet në funksion, duhet të bëhet regjistri i pacientëve, duhet të bëhet organizimi i pacientëve, duhet të furnizohet me barë nga lista esenciale dhe gjitha këto do të jenë kompleti për funksionalizimin. Zonja Kusori Lila dhe pastaj zoti Lekaj. Po jeta, e përmenda varrin e Suleiman Vokshit, por si të tilla një numër i rrushëm i monumenteve historike në komunën e Gjakovës ja lënë harres. Një zhvillim të mirëfillt të turizmit kulturor për komunën e Gjakovës, duke filluar nga guida turistike, promovimi ndërlidhja dhe vënja e kësaj guide edhe në qytetin dhe bashkinë në mënyrë që ata tojnë Shkodrën, por edhe Prizrenin të dinë se edhe në Gjakovë ka vlerë të mlejë, ku 500 vitë me luë qyteti Gjakovës. Ndërsa sa i përket aeroportit më vjen mirë që do t'jenë qytetarët ata që do të përfitojnë më së shumti për një aseti strategjik nacional. Faleminderit, zoti Lekaj! Zoti Lekaj, për fund që të gjojmë urna 30 sekunda. Sa i përket qendrës mjekësisë familjare, janë 2 mjek dhe 5 motra. Është e investuar dhe kjo funksionon si... Sa i përket prap po e citë aeroportin, po e thamë është një vlerë e komunës e Gjakovës dhe gjitha procedurat janë marë, pajtoj këtu me doktorin Luan Bërë, që janë marë në vitin 2002, e jo tani, diçka e re nuk është. Faleminderit, më falë, ka që kishim komir, po unë para gjithve du me falenderu Gjakovën për tri gjëra që i kam pa këtu e që këto kushte s'ka mujtë mi përmbush bash gjdo qytet. Sonde kemi maj debat me 700 vetë të cilët ma kanë mundësu mu me indigju kundër kandidatët e mrekullueshme. Faleminderit publikut, e tash, falenderoj.
këtu. I falenderoj të gjithëve që na lejuan me mbajtjen e